Ajo që është përgjegjësia e PS-s në marrëdhënie me LSI-n dhe anasjelltas është se si do të ndërtohet të ardhmja e qeverisjes. Si do të marrë një vendim se si do ta vazhdojmë marrëdhënien ne me LSI-n dhe LSI-ja me ne. Nuk e them këtë në sensin e bërit pressing, po e them në sensin që e përgjegjësisë që të dyja palët kanë përballë publikut për qeverisjen e vendit. Ka qenë kjo deklaratë e deputetit socialist Pandeli Majko që ka sjellë reagimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Petrit Vasili, ka kthyer një përgjigje për koalicionin me PS-n. Në një reagim për mediat, Vasili shkruan se LSI është një forcë politike korrekte në raportet me aleatët, ndërsa thot se deputeti Majko është i pa informuar për çështje të tilla. Unë e vërej të qartë mos informimin që Pandi ka për çështjet e koalicionit, megjithse sinqerisht koalicioni ynë më duket i vogël në raport me këtë arritje shtetformuese, që u realizua mes natën e 21 dhe 22 korrikut, dhe që shtron rrugën e vendit për 30 vitet që vijnë. Megjithatë, deklarimi i Zotit Meta dhe gatishmëria e plot për të komunikuar në çdo nivel, qoftë dhe të grupeve parlamentare për çështjet e koalicionit, besoj që e shteron edhe këtë merak të miku tim Majko, ku theksoi edhe një herë se korrektesa e LSI-s në bashkëpunimin e saj politik do të jetë e pandryshuar, sikurse edhe gatishmëria për të dëgjuar çdo shqetësim që Majko apo kushdo tjetër mund të ketë. LSI dhe Ilir Meta nuk kanë vënë asnjëherë kushte apo kushtëzime pushtetit ndaj Edi Ramës dhe Partisë Socialiste, por ka pasur vetëm një kusht që është vendosur nga LSI për PS-n para zgjedhjeve të vitit 2013, dhe ai ishte që Partia Socialiste në opozitë në atë kohë të votonte tre ligjet që ishin detyrim i integrimit evropian, pasi ekzistonte shqetësimi i madh se në rast se koalicioni PS-LSI nuk do të arrinte 84 vota, Berisha do të bënte të njëjtën gjë, duke penguar procesin e integrimit evropian të vendit. Për rolin e LSI-s si një forcë politike në funksion të proceseve integruese të vendit, Vasili i kujton Majkos edhe kohën kur në koalicion me PD-n, LSI mbajti qëndrim të prerë ndaj Berishës, kur do të miratonte një ligj që kishte të bënte me NATO-n. LSI mbajti një qëndrim të prerë ndaj Berishës kur u kërkua të miratoje një ligj që kishte të bënte me NATO-n, por që nuk e kishte miratimin e saj. Dhe LSI kushtëzoi qëndrimin në koalicion me PD-n, duke frenuar miratimin e këtij ligji me qëllim mos cënimin e marrëdhënieve të Shqipërisë me NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fund, Vasili jep një mesazh për Majkon. Unë besoj akoma që Zoti Majku bën pjesë në atë plejadë socialistësh që nuk e kanë harruar kredon të sakrifikojnë pushtet për të bërë shtet.